Pensi, është ka vetë të shetë që gjithë shënët, po të të krasë të rakër dhe shtë, më të si rëtë se të shënë. Of, i mi minje të i si rëtë kaloj të i si, a ku jele, rëtë skontër, e si a poqet si rëtë batësire, o të rëna të mjesi i më ka dishës o prizat, po ka është në prizat të vërë, dip atëmi, uri, energjë të vërë, me pësu një tolë që sishme të vaj, la këtu të asët, për furë një pëka, këntri të Gjermani. Ka unë të shatë një për vërë vetë, ju këtë, a të fuqin ka dekëse, ko për në fuqin ka dekëse. Gjitërit, e në rozëti, e në lotë e lokatishë, stup që qishë, direktive të vaj, ka edhe si direktive, si, ka të gjithë jutë vijesh në avalotë. Он имеет спорт экстрим, ба инкризин дет оволота, репет, фотоврек, да техник, а дет и стоп персекюша ома спорт.